më ke dhënë gjithmonë një energji të pashoqë, pozitive, nga ato zonja të politikës që ke pasur qef ta dush, edhe nëse je socialiste, e majtë e djathë, Mimi ka qenë gjithmonë Mimi. Është e vështirë ti jesh vetvetja? Aha. Ka qenë sidomos në një botë që ka pak thelbe dhe shumë dukje. Ka qenë një sfit e Mimit për të qenë Mimi në politikë, në këtë politikën që her pas herë thon grati bën burra, që ka një debat, që ka një Shiko, është një profesion që mësohet. Mm-hmm. Duhet dhe të kesh pak energji që drejtojnë drejt këti zanati. Ose një zë që të thret. Kombinimi këtyre të dyjave, besoj, edhe duke qenë pak vetvetja, e bën të bën të jesh një njëri pranueshëm për njerëzit dhe për pasoj të jesh një politikan i mirë. Ka pasur modele që e kanë frymëzuar Mimin në këtë proces të ndin të rritjes profesionale në politikën shqiptare? Besoj prindit e mi kanë qenë modeli imi vetëm. Aha, njët. Që e kanë frymëzuar gjithmonë Mimin? Që më kanë frymëzuar gjithmonë. Edhe ai që është në parajsë, edhe mamaja që kam në shtëpi, janë të dy, vazhdojnë të mbeten një burim i jashtëzakonshëm frymëzimi për mua. Çfarë meraku ka pasur Mimi gjithmonë për politikën e saj, për mënyrën se si ajo ndër dekada ka bërë politikë në pozicione të ndryshme që ti ke pasur me sukses? Shiko, nuk kam pasur meraqe, un kam pasur mbase shqetësimin që nuk, në momentin që nuk kam ditur të transmetoj tek njerëzit atë që duhet të transmetoja, pra njerëzit nuk kanë mundur t'i bind apo nuk kanë mundur të më kuptojnë, ky ka qenë shqetësimi imi, sepse në fakt duhet që ti të kesh një linjë komunikimi me njerëzit sa të vërtet, po aq edhe intensive. Edhe shpesh herë nuk është thjesht, sepse puna me njerëzit është një punë relativisht e vështirë. Dhe jemi në një moment politik shumë të mirë për Parti Socialiste, zgjedhjet Shqipëria që u dominua me ngjyrën tuaj, një moment që e prisje si ishte ky rezultat edhe në optikën personale, edhe në optikën profesionale bashkë si një skuadër. Shiko, mendoj që ka një set dhe një sër arsyesh pse patëm këtë rezultat spektakolar, do të thosha. Disa gjëra, për disa gjëra jam surprizuar pozitivisht, disa gjëra e kam pritur. Mendoj që puna dhe vazhdimësia e një projekti të madh të Partisë Socialiste e ka bërë i ka bërë njerëzit të besojnë ende te ky projekt. Dhe nga ana tjetër, sigurisht që këtë ka ndihmuar në thonjza apo në kuptimin negativ në këtë rast, fakti që opozita është në ditën e saj jo më të mirë dhe mbas edhe kjo i ka rrudhur, i ka mpakur mbështetësit e saj për të pasur një rezultat pak më të mirë, por jo me në një diferencë të madhe nga që rezultat pati opozita sot. Thjesht është një moment reflektimi për gjithë forsat politike. Për ne, për arsye se duhet të vazhdojmë të jemi më serioz edhe më këmbgulës në projektet tona, për ta, për të rindërtuar, mbas edhe rithemeluar, një forcë politike që në një të nesërme do të mund t'i çonte në fitore. Në Partinë Socialiste ka pasur, se shoh fotot tuaja dhe kam një buzëqeshje shumë njerëzore ndaj energjisë që më ke dhënë gjithmonë, ka pasur gjithmonë figura shumë të dashura, kolegët tuaja që kanë imponuar një respekt dhe dashamirësi të jashtëzakonshëm. Dhe emri yt është një nga emrat e gdhëndur shumë fort art në Partinë Socialiste. Ka një krenari që figura e gruas në Partinë Socialiste ka qenë një figurë e konsoliduar, me emra të konsoliduar. Unë njoh, pa tjetër njoh më mirë jetën e brëndshme politike të Parti Socialiste, jam prej shumë vitesh tashmë aktive në politikë, jam antare kryesisë Parti Socialiste prej 20 vitesh, por njoh relativisht mirë edhe jetën e brëndshme politike të partive të tjera, asaj demokratike dhe jo vetëm. Dhe mund të them me bindje pa pasur frikë se egzageroj që Partia Socialiste ka pasur një frymë frym të qenit më e hapur, një frym më emancipuese, më liberale se sa partitë konservatore, le të themi, ose partitë e djathta. E kjo mbase e ka bërë më të thjeshtë rrugtimin e grave në politikë brenda Partisë Socialiste. Shpresoj që karriera ime të paktën në rastin tim ka qenë e tillë, e spikatur, jo për faktin që unë jam grua, edhe më është dashur të tjerë të më respektojnë për këtë fakt, apo për shkak të kuotave, por sepse kam ditur disa punë t'i bëj pak më mirë se disa burra të tjerë.
Mendon që ja kemi dalë, nuk flas tani vetëm për Partinë Socialiste, flas për politikën shqiptare. Ja kemi dalë. Gruaja është parthisht çështje kuota zhinore apo vërtet ka gra që kanë shënuar përballë burrave arrogante dhe burrave diktatorë? Ka gra që kanë pasur zënë kapitull dhe ka gra që me të vërtetë kanë merituar të kenë ato pozicione, të mbajnë ato pozicione. Edhe ka gra që kanë luftuar dhe punuar fort që këto pozicione të vinë, jo sepse shefat e tyre burra kanë dashur që të jetë kështu, por sepse ato e kanë luftuar dhe janë munduar që ta mbrinë këtë karrierë dhe t'i kenë këto pozicione. Sigurisht që ka dhe disa persona të cilët janë aty ose kanë qenë aty për një dëshirë apo qoftë edhe për një moment politik ku është dashur që dikush të jetë grua apo është dashur dikush të jetë e re. Pra, ka një set arsyesh për të, por unë personalisht një gra që kanë mbritur sepse forca e tyre karakterit dia edhe mundi që ato kanë bërë për të qenë ato pozicione, ka qenë ai i duhur, ka qenë shumë i madh, ka qenë shumë e madhe sakrifica se e burrave, kjo pak po e vërtet, gratë kanë dhe angazhime të tjera në jetën e tyre familjare apo sociale që i ngarkon, jo se burrat nuk kanë, por gratë sigurisht kanë një mision tjetër, pak më fisnike, më intensiv se sa burrat vetë. Edhe mirë, po kjo nga ndonjëherë e bën të qenit grua më të fortë, edhe kur flitet për karriera të rëndësishme, siç mund të jenë këto për cilat po flasim, siç mund të jetë politika. Për shembull, nëse ti je luftuar në kuadrin e politikës nga burrat e politikës, në shtëpi ke qenë përkëdhelur nga dy burrat e jetës, nga Leka dhe Mikeli. Sa e ke marrë ti të dashurin pastaj në shtëpi me dy burrat e jetës tënde, ku ke qenë e vetmja që ke marrë vëmendjen e tyre, po nga ana tjetër edhe përkushtimin ndaj të dyve? Kot krijohet ideja sikur Leka thotë që buzëqeshjen e Mimit se ka askush. Përgjigjen, jo, buzëqeshjen e Lekës nuk e ka askush. Edhe tënden. Unë mendoj që përgjigja mbetet një gjë e garantuar kur pyetet në këto raste, sepse gjykoj që ti do thuash gjithmonë të njëjtën përgjigje, që është po, unë e kam bërë të karrierë sepse kam qenë vërtet e mbështetur nga bashkëshorti apo nga gjysmëri. Po. Në rastin tim është absolutisht kështu sepse unë vazhdoj të jem një njerëz i mbështetur nga im shoq. Janë mërzit ata të dy ndonjëherë nga gjuha që e pasin e përdoret në politikën? Gjithmonë. Po edhe kam përshtypjen e jetën shqiptare, ne kemi shumë qejf të atakojmë tjetrin. Gjithmonë. Më shumë qejf kemi Mim të themi pse Mimi dhe Ermali kanë suksese, pra të gjejmë aty ku nuk duhet, se sa ta mbështesim. Unë besoj që mërzitit e mia kanë ardhur gjithmonë nga trishtimi që kam parë në sytë e nënës time dhe të bashortit tim, aq më tepër të djalit. Nuk e kam pasur asnjëherë problem të përballem me këdo dhe për çdo gjë, sepse kam ditur çka kam bërë në jetë, kam ditur si e kam bërë, edhe besoj që edhe di kush jam. Por trishtimin që kam parë në sytë e familjarëve të mi kur jam akuzuar apo përfolur në mënyrë totalisht të padrejtë, të panevojshme, ndonjëherë dhe banale, sigurisht që ka bër, kam parë mpakje, rudhje, e di, ndënje në një qoshe të shpis, duke më pritur, duke shpresuar që unë nuk kam qenë e mërzitur për gjën që më ka ndodhë. Kjo është kosto që paguan kur merresh me një punë të tillë, kur je një person publik. Nuk kam menduar që të vinte një ditë që mund të dëgjoja gjëra të tilla të pakëndshme. Veçon një moment jo, që ka ardhur shumë shqetësuese në shtëpi tek ata. Jo, besoj që gjërat kanë qenë të përgjithshme, jo domosdoshmërisht gjëra konkrete, por disa sigurisht kanë dhëmbur më shumë se sa disa gjëra të tjera sepse kanë qenë 100% të pavërteta edhe pa të padrejta në raport me mua. Dhe duke ditur se kanë në shtëpi, sigurisht që kjo dhe shton dozat e mërzitisë. Por kanë kaluar dhe sot besoj që janë vetëm pjesë e kronikave, nëse ti do të googullosh diku se çfarë është thënë dhe kur. Sot besoj që ka një tjetër standard edhe politika vetë, por edhe pjekuria jote politike ka sjellë në një pikë që është pak e vështirë që dikush të mund të përballet me ty me ofendime, siç mund të ketë guxuar të ketë bërë vitën e parë. Kemi një foto nostalgjie, jam kurioz, a bësh nostalgjike, a bëni nostalgjik në shtëpi, ndalin te kujtimet tuaja, tek çastet tuaja, sa nostalgjike bëhet Mimi për shembull?
Gatsmon ato fotot, kam ka shumë foto të ruajtura në shtëpi? Nuk kam kohë të bëhem nostalgjike, se kam shumë qëra për të bërë gjatë ditës. Kështu që është pak e vështirë që të bie në këtë nose. Plus që në person nuk para jam nostalgjike, se kam e shikoj jetën me syrin e të artmes. Se sa, më shumë të me të shpeng i të shkuarës. Po, ka një moment që do doje të arjetoje, për shëmbull? E dia unë si nusëroj, a themi ne, në sensin që mund të bëja ndryshe? Jo, unë besoj që kam ditur të nusëroj që herën e parë. Kështu që? Kështu që, jo, nuk i kthehem kësaj gjëje. Është thënë që do të bënit 25 vjetori njëri martes në kish? Ka kujtime. O, po 25 vjetori ka kaluar. Ka kaluar dhe u bë, su bë? Jo, nuk u bë. Pse nuk u bë? Po, nuk u bë. Atë ditë unë kam qëlluar që kisha seancë parlamentare me siguri. O, zotë, dhe kemë sërish fuqin e politikës. Tu e me një tjetër moment shumë të bukur tuajnë. Kjo është një moment sa i bukur, aq edhe për të kujtuar për një detaj shumë thjesht. Babaja im, jo domosdoshmërisht, donte ta martonte vajzën e vet, sepse mendonte që, jo, vajza duhet të rinte në shtëpi, pse duhet martohet, pse duhet të ikte. Më kishte shumë xhan, shumë për zemër. Sidomos ku nuk përputhen asgjërat e futbollit për shembull apo. Edhe. Kështu që këtë ditë e ka pasur si një ditë të vështirë. Unë e kujtoj si një ditë të vështirë për të, jo për mua sigurisht, se ka qenë një ndër ditët më të bukura të jetës, patjetër. Unë martohesha pastaj edhe martohesha me djalin që kisha dashur, kështu që. Ja ku jemi në të tjera momente, dhe me që Mimi nuk bëhet fare nostalgjike, sa me pa që erdhi në program që të bëhemi nostalgjik. Çuditem ku i keni gjetur këto foto. Ose di, o Mimi, pse ti mendove që ne të kemi xhan dhe kaq, gërmojmë pak. Çudi, se ca foto nuk kanë qenë të publikuara asgjëkundi asnjëherë, me thënë të drejtën. Nga ky moment për shembull, çfarë ndjesi e marrim? Shikoj, nga ky moment, ja jo them ndjesia, ky moment ishte, unë isha telef, e blodhur, pa gjumë, dhe më thënë, vënd që të nusëroja si duhet, si që nuk duhet nusët nusërojnë, unë isha një person si, kam qenë shumë meraklije e gjërave, dhe nga që doja që ti bëja të gjitha me, të respektoja njerëzit, atë kohë ishte shumë e rëndësishme, që ti të respektoje të tjerët, të ftuarit e këshume radhe, dhe e lije pas dore vetën, pamërsisht se ishe ti nusja. Për shumë më thuet që atere ka qenë shumë vështirë për të gjithu këto detajet, shafa të kurorën, interesante, veshën, ke vuajtur shumë për kurimin tëndë sinuset? Vështirë. Atere kishte shumë gjërat vështira, këshu që ishën të gjitha gjërat relativisht gjërat vështira, këshu që një gjëmë shumë, një gjëmë pak nuk bënd të diferencë. Absolute, dhe e vlerësoj këtë qëndrimin tëndë për të thënë që mirë dhe me aq, po je investuar shumë sinuse në këtë kurimin tëndë atje? Unë di që jam bërë vetë nuses, para besoja shumë. Do një veshje e marë borgjë, do një kurore e marë borgjë? Veshje dë marë apo gjithmonë, ishin me qëra ose borgjë, tashin nuk më kujtohet këtë detaj, se janë kaqë shumë vite. Që më bërë e marë, fa tani po flasim edhe... 35 vite të shkuara, ja, ka shumë gjëra. Mendova që ishin pak më pak mimë, se eleganca jote sot është fantastike edhe për të komplimentuar. Kemi dhe i foto tjetër, që të thotë Mimi ku i keni gjetur, apo jemi në regull në këto kujtimet e dashurisë dhe të pasioneve. Lidhje, një tjetër foto. Edhe këto besoj... Po këtë ku i keni gjetur? Këtua shumë, më knaqe... Më intrigon tani kja. Më knaqe shumë, Mim. Ky është babai im. Ky njeri është drita jeshile çdo tuneli ku unë kam hyrë në jetë. Edhe sot që nuk është më prej shumë vitesh. Raporti i jashtëzakonshëm një gocë me babin? Jashtëzakonshëm i. Ke qenë drita e babit edhe anasjelltas? Absolutisht. Mungon shumë? Neve kemi pasur një mirëkuptim si pak kush, flasë fëmi dhe prind. Edhe unë i kam besuar ati çdo gjë që ndodhte në jetën time, ja kam treguar ati të parit. Pa pasur frikën se më paragjykonte, ndaj dhe ja thosha. Ky njeri më ka mësuar të flas disa gjuhë, më ka dhënë dashurin për sportin, të gjitha llojet e sporteve, po sidomos futbollin. Më ka mësuar dashurin për artin, po sidomos për muzikën, atë klasike më shumë. Edhe, se di, e kam thënë dhe diku tjetër në qovë që zgaboj, babaj im kam bajtur një ditar për mua kër unë kam lindur. Edhe ka një faqe të parë në ditar, ku a i bën një reflektim për jetën e ti, sigurisht, edhe të bashkëshorë mamas ti me të bashkëshortës. Edhe në fund fare të faqes parë të ditarit, a i shkruan, thot, kujto, thot, gjithmon kujto, se në jetë fiton gjithmon,
ai që është i ndershëm dhe punëtor. Ky është mësimi babait tim. Unë ja kam rritur ta fitoj betejën e jetës time duke qenë një njeri i ndershëm dhe shumë punëtor. Po sot është e vështirë, si mami një djali i kove ku thuhet që janë të vështira për vlerat morale që ju na keni ushqyer, prindrit tanë kanë ushqyer. Po jeta ne dukemi sikur jemi jashtë toksor. Jeta nuk është për as kërkesë fush me lule. Po pse nuk është fush me lule është e bukur, është absolutisht më e bukur. Ndaj edhe duhet jetuar e plot, sigurisht duke u munduar që të marrësh më të mirën prej saj, por jo duke abuzuar me jetën ose jo duke abuzuar me njeriu që ke në krah apo me shoqërinë, sepse ti në fund të ditës je një qenie sociale dhe nuk mund të perceptohesh apo të realizohesh pa shoqërinë ku ti rritesh, maturohesh, përgatitesh për ta përballuar jetën. Kështu që e bukura e jetës qëndron pikërisht tek vështirësia që ajo ka për t'ja mbritur gjërave. Patjetër që ja mbrin ai që është shumë punëtor dhe ai që është i ndershëm. Ka pasur një bekim në shpinë tuaj. Djali juaj është pak zuar nga Nën Tereza. Nën Tereza, po. Di pa ashtu lidhjen e fortë me besimin, po si ka qenë ky moment? Shumë pak shqiptar ndoshta edhe e din, po takimi me të pagëzimi pastaj dashurisë tënde nga Nën Tereza është një nga momentet më të begahta, më të pashta në jetën tuaj? Patjetër, është absolutisht një gjë jashtëzakonshme. Tani më thuaj edhe këtë ku e keni gjetur se e ke pyetur shumë. Tamam, dhe kjo, wow. Po, aty është shkrimi Nën Terezës ku shkruan God bless you, Madre Teresa. Edhe ka qenë janari vitit 91 kur Mikeli është pagëzuar dhe ajo ka qenë nuni ose nunja e Mikelit. Kur e kam treguar dikë këtë gjë tek një mik britanik, në qoftë që zgaboj, më tha, "Mimi e tregon me kaq normalitet këtë gjën." Në një kohë kur un kam pritur në radhë thot një ditë të tërë vetëm për ta prekur diku në një rast dhe nuk kam mundur. Tash po dikujt i qëllon që një ndër njerëzit më të shquar në historinë mbar botërore të jetë nga Shqipëria, tash kështu që për ne ka qenë sa jashtëzakonshme, aq edhe në thojza normale, fakti që mund të kishim lidhje, kontakte apo të takonim Nën Terezën, të paktën ato vite kur ajo vitet 90 kur në fillim të viteve 90 kur ajo vinte shpesh në Shqipëri. Kam gjetur disa shprehje të Nën Terezës, duke ditur edhe lidhjen tënde të fortë, po edhe me besimin me të, duke qenë se ajo ka qenë bekim edhe në familjen tuaj dhe dua t'i komentojmë pak edhe se sa paralelisht ti je me mendimet edhe me thënjet e saj që kanë shënuar gjithmonë botën. Më dimoni pa goca të kem një shprehje të saj ku thuhet varfëria më e tmerrshme është vetmia dhe ndjenja e të qenit pa dashuri. E beson këtë mim? Patjetër. Nën Tereza ka disa postulate. Ajo nuk ka qenë shenjë vetëm për mrekullitë që ka bërë, më ka qenë një grua tejet inteligjente, edhe jo pa shkak në vitin 79 ka marrë çmimin Nobel për paqen. Dhe ka që një kompleks gjërash. Unë besoj që varfëria është një vrasës i çdo qenie humane. Edhe sigurisht që dashuria është ndjenja më e jashtëzakonshme, më sublime që një njeri mund të provojë. Pavarësisht ndaj çfarë gjëje, ndaj Zotit, ndaj një qenie tjetër humane, ndaj një lule, maybe, ndaj një kafshë shtëpiake që e mban në shtëpi, ndaj mjedisit, ndaj një pikture, ndaj një këngë. Do të them, ku ka dashuri, nuk ka vend për gjëra të këqija. Po vetmia të trëmb? Mua jo. Unë shpesh herë jam një vetmitar i mirë, sepse kam edhe kur jam vetëm një shok që më shoqëron vazhdimisht, për shembull është libri ose muzika. Kështu që nuk e ndjej veten asnjëherë vetëm. Qan ndonjëherë Mimi kur është vetëm? Të lironi qara? A je një ri që ke nevojë të qash për të liruar nga brenga? Jo, nuk kam nevojë të qaj, unë kam nevojë të flas edhe të ndriçoj mendjen, sepse sa më shumë që lexon edhe di gjëra, aq më shumë kupton se sa ignorant je. Okej. Mirë, kemi një shprehje tjetër që kemi spikatur nga Nën Tereza, të parën e lexuam. Disa njerëz vinë jetë si bekim, disa të tjerë vinë si mësim. Në fakt njerëzit që vinë në jetë, unë besoj që janë të gjithë njerëz sepse Zoti ka dashur që të vinë në këtë jetë. Po sigurisht që ti në jetë
takon disa njerëz që janë bekimi jetës tënde. Un kam takuar disa ose shumë të tillë, edhe për këtë e konsideroj veten një njeri ekstremisht shumë e fat, shumë të përkthelur nga fati. E disa të tjerë vinë edhe si mësim, sepse në jetë të ndodhin disa gjëra që janë në fakt mësime për ty, sidomos pësimet, zhgënjimet, janë mësime. Kështu që të gjithë vinë pse duhet të vinë, edhe ata të bekimit, edhe ata të mësimit. Po, statusi si gjyshe sa të ka bekuar, sa ndryshim 360 gradë ka qëtërimi? Nuk gjej fjalet e duhura, sa do t'je me zonja të kem përvetsuar artin e të folurit në gjithë këto pëthuise 60 vite të jetës time, të shpre kënajsin e jarëzakonshme që më jep faktit e qënit gjyshe. E pa klasifikushme. Çfarë të ka surprizuar në këtë status të ri si gjyshe që se kishe para mendu kur Mimi që ta jep të kjo magji me mjaltin e mjaltit? Nuk dit ju them saktësisht, por unë kam jetuar në mënyrë intensive dhe të plot procesin e të bërit nën timin. Edhe përgjithsisht mbase për gratë vjen e lehtë, po për disa gra si puna ime vjen akoma më e lehtë që të pasur të ndjenë që së më mësis, po dhe në raport me të tjerë, jo vetëm me djalin tim, është një ndjenjë thuajse komode. Do të thënë shpesh herë, për shembull, e shpjegoj më thjesht, do mundohem ta shpjegoj më thjesht. Në shumë vite që rri me bashkëshortin, nga ndonjëherë më krijohet ideja sikur unë përkujdesem për të dhe si nën, jo vetëm si bashkëshorte. E di, vjen ky moment, sepse ti ke kaq shumë bashk sa ose si motër. Do më duhet e them në mënyrë metaforike këtë gjën, po ndjesia është brenda, sepse është një kompleks ndjenja. Ndjesish, po. Ndjesish. Është e njëjta ndjesi që kam pasur me mamën e nipit tim, kur erdi fillimisht në shpinë tonë. Do të thënë, ndjesia ime ishte që ajo nuk ishte nusja e djalit, po që ajo ishte vajza ime, sepse këtë ndjesi, ndjesin e nënës, unë e kisha shumë të fort. Tani, kështu që mua më vjen po thujse normale, ndjesia e të qenit gjyshe, sepse brënda është gjithmonë kjo ndjesia e më mësis shumë e fort. Base, nga në një herë dhe exageroj, sepse të duket vetja si kur nga që ti ke lindur e rritur fmi, ditë gjitha, në fakt, ta shi gjërat kanë ndryshuar. Edhe gati-gati, kur u bëra realisht, gjyshe kuptova që nuk isha në gjëndja asë qërapet e voçka t'ja vishja bebit, sepse mas 33 vitesh, sigur që kisha harruar si bëshin sa gjërë. Me pelenat e kalove testin? Jo, po meret mami vetë, pelena. Po që shkjo dënëja e meshkujve në familjen tuaj? Do t'a doj në namimi një mbes? Po, kemi ko të bëjmë. Kemi ko të bëjmë ndryshime të tjera. Për shumë ti e ke vuajtur mungesën e një vajzë reale, më përqyrë shumë që e the që nusra kam parë si vajzën time, po prezencën e një vajzë në shpi, apo mjaftoj të ishe ti vajza me zbukurat? Jo, të them të drejten, unë kam një motër, ne jemi dy motra. Edi, edhe motra ime është Mikesha ime më e mirë. Kështu që prezenca e motrës në jetën time, përveç se nënës më ka çliruar nga mungesa e të pasurit e një vajze. Edhe kështu që, me gjithë që kam dy nipa nga ime motrë, ka një nip nga ime shoqë, pra jemi shumë djemë vërdal. Pra ndaj thash një atë në mashkullore. Kur mblidhemi atje, gjitha ato quna janë hajde bukur, po që kemi kohë mbasë të gëzojmë dhe me mbeska të shofim. Mirë të shojmë i tjetër shpreje të nën Terezës, ndoshta e fundit, teksta edhe më ndihmon pak me skaletën, shojmë një shpreje tjetër, një nëse i gjykoni njërzit, nuk keni kohë t'i doni ata. E kemi sport të gjykuarit në Shqipëri të njëri tjetërit? E kemi sport edhe në fakt nuk duhet. Ka kush gjykon në këtë botë? Dhe normalisht në gjithë duhet kuptojmë që kush jemi ne që të gjykojmë të tjerët. Ja, tjetër kush gjykon. E gjykuar shpesh, Mim? Kam gjykuar dhe kam përgabim që kam gjykuar. Pa tjetër, dhe kam përgabim. Por, vjen një ditë që duhet ta mësosh këtë leksion të jetës. Që është një leksion që vjen si një shuplak e fort, apo do të na duhet të mësojmë nga këtë leksion? Jo, beson që po t'ja thuash për ditë nga pak vetës këtë gjë, ose të kuptosh që ke gjykuar, edhe kur gjykon drejtë, nuk ka të bëj, po, jo, në base gjykimi duhet të filloj nga vetja, po dhe me vete nuk duhet të qënë shumë i ashpër, adi?
duhet ta falësh veten shpeshherë, ashtu siç duhet falësh dhe të tjerët. Sigurisht që është një art që jo të gjithë e perceptojnë, kuptojnë apo aplikojnë apo aplikojnë në veten e tyre dhe me të tjerët, por ndërkohë duhet, shiko, duket mbase duket herezi, mbase duket patetizëm fakti që dashuria duhet prelevoj mbi gjykimin. Edhe do të ishte shumë e bukur sikur të gjithë mos gjykonim dhe të gjithë të donim, mbase bota do të ishte një tjetër. Po dhe kaq urrëtie sa kemi mes vetit, mes njëri tjetrit, është një gjë që duhet na bëjë të reflektojmë. Ne, jo, ne nuk mund të urrejmë dhe nuk mund të gjykojmë. Ne duhet ta duam njëri tjetrin pak më tepër, sidomos ne shqiptarët, sepse e para se jemi pak. E dyta sepse nuk kemi asnjë arsye ta gjykojmë njëri tjetrin keq. Edhe e treta se vetëm duke qenë bashk, e duke e dashur njëri tjetrin si shqiptar, mbase disa gjëra do t'i bënim më mirë në jetë. Shpresoj shumë dash Zoti të shkojnë gjërat për më mirë me këtë dashurinë që duhet ta shpërndajmë me njëri tjetrin. Kam një intervistë vetëm 5 minuta, shumë të tjerë në vendin tët nuk ja kanë dalë, ndoshta ti ja del me fuqinë e armës. Ka një pyetësor që brenda 5 minutave ti duhet i përgjigjesh të gjithave, unë do të përpiqem të ndihmoj Mimi Kodeli. Pyetja e parë në 5 minuta për Mimin është: gjë e parë që do vjen në mend kur dëgjon emrin Mimi Kodeli? Gjë e parë që më vjen në mend? Po. Një gruaj gjatë. Çfarë ke dëshirë të thonë njerëzit për Mimi Kodelin? Që shoqja e mirë. Çfarë bën shumë mirë se një virgjëresh në horoskop? Jam precize deri në dhimbje. Më mirë me besu tek horoskopi apo tek kafja turke? Tek horoskopi besoj unë. Sa kafe pi në ditë Mimi Kodeli? Më shumë se ç'duhet. Zgjohesh vet apo me alarm me celularin? Zgjohem vet. Flevon apo zgjohet herët Mimi Kodeli? Flesh shumë vonë. Çfarë konsumon shpesh mëngjeseve Mimi Kodeli? Qumshin se bën mirë për stomakun. Mëngjesin e gjen gati apo e përgatit vet? E përgatis vet, e përgatis vetë. Cili është më qesharak që ke dëgjuar për Mimi Kodelin? Shumë thashë. Po ai që t'ka mërzitur? Mund të ketë ndonjë që m'ka mërzitur, po e kam ignoruar. Cila është mosha që do doje të qëndroje gjithmonë në jetën tënde? 33. Cila është mosha që ke shijuar më shumë? Besoj mbasi kam lindur djalin. Po ajo që do doje ta rijetoje? Asnjë mosh përveç kësaj që i rijetoj, që jetoj sot. Deputete apo prefekte? Më mirë Mimi. Më mirë fushat vendore apo qendrore? Të dyja bashk. A je krenare për politikën që bëhet sot? Deri diku. A je krenare për Mimin në politik? Deri diku. Nga 110-a çfarë note i vë vetes në politik? 9. Nga 110-a çfarë note i vë vetes si bashkëshorte? Më thënë 100 apo 10? Nga 110-a. A nga 110-a? 109. Nga 110-a çfarë note i vë vetes si bashkëshorte? Si bashkëshorte 10 me yll. Si mami? 10-2. Si Mikesh? Si Mikesh 110. A do e kishe Mikesh Mimi Kodelin? Bë, Mimi Kodeli është një e vështirë. Çfarë ke të shëjt në raportet miqësore? Besnikërinë. Çfarë nuk e toleruar kur tek djali? Nuk e di. Nuk do kisha toleruar gënjeshtrën, Mikeli nuk më ka gënjur. A ke qenë një mami e rrept? Disa herë shumë. A ke qenë një mami që ke ruajtur sekretet e ti? Pa tjetër. Për çfarë grindesh më shpesh me lekën? Besoj për pazarin. Leka apo Mikeli, cili është më kritik për Mimin në politik? Ma Leka. Leka apo Mikeli, cili lexon më shpesh komentet për Mimin? As kërkush prej të dyve. Më mirë Syri apo Nami? Më mirë Syri. A do doje të ishe e përjetshme? Asnjëherë. Të tremb më shumë moshimi apo vdekja? Më tremb më shumë mos realizimi. Të tremb më shumë vetmia apo mos minjoja? Mos minjoja gjithmonë. Fal shpesh Mimi Kodeli? Së fund mi shumë. Çfarë nuk fal dot në jetë Mimi Kodeli? Tradhtin. Çfarë do doje të ishe nëse do ishe një stin? Një stin? Po. Pranver, vjesht, dimër? Vjesht. Nëse do ishe një gjini muzikore, çfarë do ishe? Muzik klasike. Një veshje? Një veshje do t'isha një gjaket do pjopet. Cili është vendi më i bukur që ka vizituar Mimi Kodeli? Tirana ime. Cili është mësimi më i madh që ke marrë nga një raport miqësor? Mësimi më i madh, më i vyer. Ka marrë shumë mësime, nuk di t'ju them konkretisht. Çfarë dashuron sot më shumë në jetë Mimi Kodeli? Familjen time. Cili është personazhi artistik që të frymëzon? Ka një personazh artistik? Kanë qenë shumë. Një e themi? Poetët, në qofë që mund të quajnë personazh artistik, mi gjeni. Ka një personazh në politik që të frymëzon sot? Personazh që më frymëzon sot në politik mund të ketë disa. Një e themi dot? E di, nuk më vjen në mend një sot. Për çfarë të kanë frymëzuar më shumë prindërit e tu, Mimi Kodeli? Të qenit besnik i gjërave të cilat besoj. Çfarë do të shtynte të gënjeje?
Të më shumë të gënjeje, mbase një gjë për të mirën e familjes, mbase. Çfar vlerëson më shumë tek një grua? Mënyrën si qaset ndaj figurës maskullore. Çfar vlerëson më shumë tek një burr? Elegancën dhe gentilesën. Zëri kujt e emocionon më një herë sa e dëgjon në telefon? Mjafton një alo. Zëri djalit. Çfar kujtimi ke nga puthja e parë? Oh, ka ndodhur shumë vite më parë, s'kam asnjë kujtim. Qesh me puthin e parë? Ma se di, më shduku një gjë krete çuditshme. A je njeriu që i bën gjithmonë keq pazaret e shtëpisë? Unë gjithmonë pazaret keq. Sa mbajnë nervat e Mimi Kodhelit? Mbajnë gjatë? Infinit. Për çfarë bëhesh direkt me nerva Mimi Kodheli? Për gjërat që nuk janë fair. A je romantike? Mm. Thua më shpesh të dua apo dëgjon më shpesh të dua? Pa tjetër që e them më shpesh. Më mirë një kryeministër burr apo grua? Një, të lutem. Më mirë një kryeministër burr apo grua? Një kryeministër që është i duhur i gjithmonë. Më mirë një kalige në parlament apo në administratë? Ma parlamenti. Një veshje e zezë apo me ngjyra? Ngjyra. Kostum apo fustan? Kostum. Voleboll apo futboll? Futboll. Mal apo det? Gjithmonë det. Pranverë apo verë? Pranverë. Një gotë birë apo një gotë verë? Asnjëra as tjetra. Do thuaj vetëm një fjalë për Mimi Kodhelin, vetëm një fjalë. Shoqe e mirë, shoqe e mirë. Kemi lënë shumë të tjera pa u përgjigjur, por ta mbyll me fjalët, një fjalë për Mimi Kodhelin ishte shoqe e mirë. Një fjalë vetëm për Edi Ramën. Shoqe e mirë. Një fjalë vetëm për Erjon Veliaj. Djali i Zotit. Elisa Spiropali. Super shoqe. Belinda Balluku. Shoqe e zonja. Grida Duma. Shoqe interesante. Një fjalë vetëm për Sali Berishën. Nuk kam koment. Lul Basha. Asnjë koment. Josefina Topalli. Grua e vendosur. Benet Beci. Super shok. Një fjalë vetëm për Luiz Elin. Interesant. Një fjalë vetëm për Monika Kryemadhin. Grua me ide të qarta. Një fjalë vetëm për Tironën. Tirana dashuri. Një fjalë vetëm për mua Mimi Kodhelje. Super dashuri. U kënaqa shumë që isha në program. Faleminderit shumë. Uroj ta kesh gjerë dashurinë dhe energjinë time, jo vetëm personale, po edhe të stafit për të dhënë një pasdite të këndshme me kujtime dhe dashuri. Faleminderit, suksese. Të mira uroj gjithë dhe juve. Shumë shkëputemi për pak, ishte Mimi, besoj e ndjetë se sa e dua dhe nuk kam frikë ta shpreh dashurinë dhe simpatinë ndaj një zonje të jashtëzakonshme në politikën shqiptare. Rikthehemi pas pak, e dua Mimi Kodhelin. Faleminderit.